Gjykata e Tiranës caktoi masa sigurie ndaj 9 personave të akuzuar për vjedhje të qytetarëve të ndryshëm përmes skemave mashtruese me mikrokredit. 4 prej tyre u arrestuan në zbatim të masave arrest në burg, një i 5 u shpall në kërkim, ndërsa 4 të tjerë u ndaluan pas masave të arrestit në shtëpi për akuzat e vjedhjes dhe shpërdorimit të detyrës. Të dyshuarit janë Elda Ibro, administratore e institucionit financiar Mikrokredit Albania, administratorët e 3 shoqërive përmbarimore, Aldo Daka, Albert Gega e Edmond Mato dhe 5 përmbarues të këtyre shoqërive. Hetimin ndaj tyre nisi pas një kallëzimi të bërë nga Ministria e Drejtësisë në vitin 2020 drejt subjekteve Mikrokredit Albania, ADCA, shoqërisë përmbarimore ZIG, FS, Flash, si edhe përmbaruesve të tyre. Në kallëzim pretendohej krijimi i skemave mashtruese dhe piramidale nga disa përmbarues, avokate, noter, që ishin bërë bashkë duke futur në kurthe financiare mijëra qytetar. Por si funksiononte skema e vjedhjes së 9 të dyshuarve? Referuar hetimit të prokurorisë të Tiranës kundrejt një shume prej 450.000 euro, shoqëria Mikrokredit Albania, MSA, ka marrë nga një banke niveli të dytë 3.999 kredit të konsideruara të këqija dhe të pashlyera ndër vite, me një shumë totale prej gati 7.3 milion euro. Skema shtrënguese e kredimarrjes nëpërmjet vjedhjes imponohej nga debitorët që kishin borxhe të vjetra tek banka e nivelit të dytë, të cilëve u bllokohej nga shoqëritë përmbarimore, rroga, pronat apo makinat. Për likuidimin e këtyre kredive të blera, nga MCA është përdorur vjedhja, duke i detyruar kreditorët që të marrin kredi të reja pranë këtij institucioni financiar për të zhbllokuar të vjetrën. Me marrjen e një kredie të re nga kreditori pranë MCA, zhbllokohej përkohësisht pasuria dhe llogaria e tij, por më vonë agjencia financiare shfaqej me kërkesën për likuidimin e shumave të reja. Nga ana tjetër, hetimi ka vërejtur se sekuestrot janë shtrirë edhe ndaj personave që nuk kanë lidhje me ekzekutimet e vendimeve gjyqësore. Rasti më flagrant i kësaj natyre është ai ndaj një qytetari ku Mikrokredit Albania për një detyrim të pashlyer prej gati 3.5 milion lekë të vjetër i ka sekuestruar 14 pasuri të paluajtshme një shtetasi. Po sipas hetimit, përmbaruesit kanë shtuar kamatat e vonesave në mënyrë të palishme, duke vjedhur debitorët, në një kohë që shumën e përcaktuar në titullin ekzekutiv e përcakton vetëm gjykata.